Ne e kështu rikthehemi sërish në studio Mishtemi, duke ju rikujtuar që po dëgjoni emisionin Jo vetëm Showbiz, I cili vjen çdo ditë nga ora 17:45 deri në orën 19. Do të shkojmë tashmë tek një lajm shumë interesant, edhe I dhimbshëm, por edhe I bukur. Aktori I njohur I humorit Bes Kallaku ka surprizuar një djalë 12 vjeçar, I cili ndodhet në spital pasi vuan nga tumori. Besi ka ndarë një video në rrjetet sociale nga momenti që ka takuar fansin e tij të vogël. Ndër të tjerë, aktori humorit ju bën thirrje të gjithëve prindim, pasi familja e tij nuk është në gjendje që të përballojë shpenzimet ekonomike. Kristi Saka, 12 vjeçari me tumor rënd, ëndërronte të më takonte prej vitesh, por ne bashkë duhet të bëjmë realitet që ai të shërohet një orë më parë. Në gjendje të rënd ekonomike me baba të paralizuar e një nën që shpreson tek ndihma jon, ju bëj thirrje të kontribuoni të gjithë sipas mundësive. Fjalët e mua Mi kanë marrë lotët e Kristit e lutjet e nënës se ti për ndihmë shkruan ai, dhe duke uruar që vërtet ky mesazh I Besit të sensibilizojë të gjithë dhe të bëhen bashkë për të ndihmuar jo vetëm djalin në këtë rast, por edhe familjen e tij.